Biznesmeni i njohur Amis Kelmendi parashikon një rënje të ndjeshme ekonomike. Në një intervistë për Kosova Press ai thotë se kurrja do të jetë më shumë se 8%. Ish-deputeti Kelmendi ka thënë se viti 2020 nuk ishte viti i suksesit, por viti mbijetesës si pasojë e sëmundjes enigmatike COVID-19. Kelmendi po fajson institucionet e shtetit që nuk kanë vepruar për të sanuar dëmet e pandemisë. Rënja ekonomike ka më qenë shumë e madhe se sa që është paralajmëruar. Dhe rënja ekonomike shtetërore në shtetin e Kosovës, sa është rënje korrespondon me rënjen ekonomike të shumë veprimtarive, për të cilën sigurisht që do të atakohen. Mbështetjet institucionale kanë munguar. Mbështetjet institucionale gjithmonë janë edhe të vëndshme. Në këtë rast, edhe parlamenti është dashur të mbledhë me po sa është efekti ekonomik i pandemisë dhe veprimeve institucionale që nga merren. Dhe ajo të paraprihet e jo pastaj të ndodhet të sanohet. Sanimi është mos e vëndshme, paraprirja është mos e hershme dhe domosdoshme. Dhe hezitimi që mosat të merren është edhe ajo është e keqe duke menduar që pandemia do të tërhiqet vetvetiw. Do shta një kokë është menduar që me daljen e verës, ju dini që edhe shumë ekspertë shëndetësorë të ishin, me daljen e verës virusi u shtuket. Realisht me daljen e verës virusi u shtu. Pronari i kompanisë Elkos Group, Amis Kelmendi, ka thënë në një intervistë për Kosova Press se pandemia ka pasur efekt negativ edhe në kompaninë e tij. Sfidat janë të shumëfishta, për arsye se në grupi i Elkos ka veprimtari të ndryshme, të shumëllojshme, që në disa ka pas efekt më të madh pandemia, në disa ka pas efekt më të vogël, në disa nuk ka pas aq sa është prit. Por që në një pjesë të madhe është si mesatare del që ka pas. Dhe sa herë që ka sfida të tilla, ne vim para problemeve të ndryshme. Për arsye se kemi një numër të madh të punësuesve në të gjitha këto lamit. Dhe qëllimi jonë është që të një duke shpresu që të kjo pandemi të kryhet sa më shpejt dhe njëkohësisht edhe institucionet shtetërore të fillojnë dhe të veprojnë që të sanojnë sado pak këtë ndikim në mënyrë që mos të psojnë të punësuarit me vende pune dhe me të ardhuna personale. Biznesmeni Kelmendi po thotë se investimet e para për vitin që lan pas ishin të cunguara për shkak të pandemisë. Teksa tregon se investimet që ishin para rreth 30 milion euro kanë nisur së voni në fund të vitit të kaluar. Investimet tona kanë qenë të cungume. Edhe pse kem pas mjetet e alokuara nga institucionet bankare, ka ekzistuar një mas e investimit të heshtur dhe duke parë ç'po ndodh. Masat institucionale janë bazë që investimet të vijojnë si duhet. Nëse rritet numri infektive në masën e madhe dhe pastaj bëhet ndonjë mbyllje totale me kohë gjatë, mund të rrezikohet veprimtaria dhe të ardhunat e punëtorëve. Dhe kjo tregon që ne edhe nga investimet e lejuara që kanë diku rreth 20-30 milion, ne kemi filluar vetëm tash nga fundi i vitit të angazhohemi për arsye se veç po shifet një dritë e përfundimit të kësaj pandemie, jo nga masat e mëdha, por nga kjo vakcina. Pra, po shpresojmë që vakcina do të arrijë të përfundojë tek të gjithë qytetarët diku ka fundi i muajit mars ose prill. Përkundër që PDK kishte propozuar heqjen e TVSH si pjesë të ligjit për rimëkëmbje ekonomike, Kelmendi, i cili i përket kësaj partie, thotë se ky amandament nuk parasheh heqjen e TVSH-s për produktet e lëndës së parë brenda vendit. Ligji për rimëkëmbjen ekonomike, pasi dal udhëzimet dhe dalë shkruar në tërësi, unë e kam lexuar me kujdes. Është një ligj që po flitet për TVSH-n, i cili fare nuk afekton në rimëkëmbje. Prandaj e kisha ftuar edhe qeverinë, me qenë se jemi tash në prag të fund vitit, jemi në prag të aprovimit të buxhetit, që të analizoj mos është shkruar gabimisht nga ajo që është menduar. Unë mendoj dhe shpresoj që të mendumit e mirë, institucional dhe profesional, se qeveria bazohet në profesionalista, në këtë rast është bazohet në profesionalista të partive opozitore,
të analizoj për arsye se ky ligj nuk do të arrijë fare efektin për të cilën është menduar. Ish-deputeti po ashtu po thotë se vazhdon të jetë një ndër biznesmenet më të suksesshëm në Kosovë, siç thotë është i arsimuar, po se do në përvojën profesionale dhe politike. Unë kam qenë edhe në institucione. Pastaj kam edhe biznese të shumë fishta, praktike, të suksesshme. Ka edhe shumë biznese tjera që janë suksesshëm, ku në mesin e tyre edhe më dhonë. Por përvoja ime praktike dhe teorike dhe profesionale shumë vjeçare. Pra duke thonë që nga 42 vjetë përvoj pune që i kam, duke mos dështuar asnjëherë, gjithmonë jam burim i informatave kvalitative. Nuk jam burim i informatave për të përfituar unë apo kompania ime. Dhe në asnjëherë s'kam në institucione dhe nuk kam fitu fare nga institucionet, por qëllimi ka qenë që të kontriboj. Unë nuk hezitoj, mund të thamë edhe publikisht, që ka shumë ekspert edhe të partive në pushtet, të cilët të më ftojnë dhe më konsultojnë dhe shpesher vendimet e institucioneve qeveritare bazohen në spjegimet dhe përvojën time që e kam për të gjitha përmëtajt. Nuk është të thonë që jam i gjithanshëm, por mund të thamë që të gjitha sugjerimet e mia janë të gjithë dobishme. Për arsye se çdo dalje e informacionit nga unë ka bazën edhe të arsimit të lartë, edhe të përvojës të suksesshme, po edhe të përvojës profesionale që kam, po edhe përvojës politike.